Shikues të nderuar, mirë mbrëma, mirë se po takohemi në Zoom. Referendumi më i rëndësishëm i kohës janë cilësuar zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare nga kryetari i BDI-s Ali Ahmeti, i cili bëri publike emrin e Bujar Osmanit për kandidat për president të shtetit, duke bërë publike edhe synimin që presidenti të zgjedhet nga parlamenti. Ne sonte do të kërkojmë përgjigje rreth pozicionimit të BDI-s për zgjedhjet që i kemi në prag nga nën kryetari, një herit edhe koordinatori grupit parlamentar të BDI-s Arbër Ademi, kurse për Ballti do t'jen analistët Albert Musliu dhe Ibrahim Mehmeti. Qëndroni me ne, fillojmë me njëherë pas siklës. Po, tani veçmë jemi në studio me tëftuarit tanë, në studion e Zoomit, në kryetari BDI-s, Zoti Arbër Ademi. Zoti Ademi, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në Zoom në TVM2. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën. Kurse për Ballti, dy analistët politik, zoti Albert Musliu, përshëndetje, mirë se keni ardhur. Përshëndetje. Si dhe zoti Ibrahim Mehmeti, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Mirë se gjetë. Atëherë, këtë debat do të ndrajmë në tri pjesë, ku fillimisht do të diskutojmë rreth kandidaturës e BDI-s për zgjedhje presidenciale, kurse më pas do bisedojmë rreth zgjedhjeve parlamentare dhe krejt në fund rreth betejës paralajmëruar të BDI-s ndaj forcave proruse dhe për nevojën e ndryshimeve kushtetuese. Zoti Ademi, tashmë pak a shumë po dihen emrat e kandidatëve për president, do të jetë Siljanovska nga Vëmëro do Pomane, Pendarovski nga LSDM, do jetë Venkovska nga e Majta, do jetë Arben Taravari nga opozita shqiptare, po flitet që edhe Maksim Dimitrievski do të ngaron nga Lëvizja e Di, kurse ju keni përzgjedhur që të garoni me Bujar Osmanin. Përso u përsaktua që në këto zgjedhje të garoni me kandidatin tuaj ndryshe prej zgjedhjeve të kaluara? Pra, ne si përcaktim programor e platformë partijake po dhe rezolute cilë u miratu në kongresin e fundit, për skaj programit të 2016-ës, programit zgjedhor të 2020-ës, ku në mënyrë taksative kemi përcaktuar se presidenti duhet të zgjedhet në kuvent me dy shumica, pra me shumicë të kualifikuar prej 2/3 e deputetëve dhe me shumicë të badenterit, ku edhe deputetët cilët e vinë nga komunitetit tjera jo shumicë, të mund të përcaktohet se kush do të jetë presidenti i vendit, duke i dhënë kështu presidentit një fuqi më të madhe politike, për arsye se ai president do të përfaqësonte një konsenzus të gjerë në kuvend e njëkohësisht edhe një konsenzus ndër etnik. Duke patur parasysh se këtë ide më herët nuk e përqafuan si aktor vendor, po ashtu edhe ndërkombëtar, se duhet jemi të sinqert, ne u përcaktuam për konceptin e një presidenti konsensual. Mirë po, tani vlerësojmë se është koha që të riafirmojmë idenë tonë, përcaktimin tonë më hershëm për zgjedhjen e presidentit në kuvend. Jo rastësisht thonë se s'ka zgjë më të fuqishme se sa ideja cilës i ka ardhur koha. Prandaj, pas realizimit përcaktimeve të tjera, siç është kryeministri i parë shqiptar, kryeparlamentari shqiptar, ministri i punëve brendshme shqiptar, ministri i mbrojtjes shqiptar, avokati i shtetit, avokati i popullit dhe njësër institucionesh të cilat zoti Ahmeti më 2009 në kongresin e partisë i listoi si tabue të paarritshme për shqiptarët, ndërsa sot nga kjo perspektive shohim se mbi 80% o janë udhëhequr o udhëhiqen nga shqiptarët, mbet edhe pozicioni i presidentit. Edhe tani ne u përcaktuam që kësaj ide i ka ardhur koha, janë pjekur kushtet, ekzistojnë rrethana të cilët favorizojnë që ta çojmë përpara me çka të tre funksionet kryesore në shtet do të mund të zgjidhen në kuvend, ku në basë një marrëveshje politike do të jetë e mundshme që edhe presidenti të jetë shqiptar. Gjatë kësaj periudhe janë përmendur në opinion emrat e Fatmir Deharit, por edhe të kryetarit Ali Ahmeti, madje edhe kandidati për president i opozitës, bëri ftesë publike zotit Ahmeti që të del dhe të garon kundër tij në zgjedhjet presidenciale. Përse u përcaktuat që mos të jetë zotri Ahmeti kandidat për president për të jetë zoti Osmani? Ali Ahmeti është kampion dhe ai luan në ligë të kampionëve, në Super Ligë, ndërsa politikanë të tjerë lokal garojnë në zgjedhje lokale dhe në liga lokale, kështu që nuk mund të jetë
dikush tjetër pandani Ali Ahmetit, ndërsa brenda Bashkimit Demokratik për Integrim ka shumë të rije të reja, të cilët kanë përgatitjen e duhur, siç është vetë Bujar Osmani, i cili ka patur përgjegjësi te e transishme, jo vetëm brenda vendit, po edhe jashtë vendit, duke u dhëgjuar në mënyrë të suksesshme edhe organizatën më të madhe për siguri dhe bashkëpunim, siç është OSBE-ja, me çka u bëri ballë edhe atyre ndikimeve malinje, veçanërisht në situata e momente veçanërisht të ndjeshme me luftën në Ukrainë, prandaj mendojmë se është kandidat i qelluar i cili garon për president. Po, atëherë do të kisha dashur të marr një vlerësim nga ana analistëve tonë në studio. Si e vlerësoni kandidaturën e BDI-s për president dhe sipas jush a kanë vërtet shqiptarët kapacitet për ta bërë presidentin e vendit, për ta bërë një shqiptar president të vendit? Fillimisht kapacitet kanë, a kanë mundësi numerike? Realisht nuk besoj se nuk patash nuk e shpjeg kjo shoqëri aq shumë që të besoj unë, po të më lënë të besoj se do të mundesh të një numër i konsiderueshëm i Maqedonas vetë votojë një kandidat shqiptar. Do të thonë kapacitet kemi si shqiptar, nuk kam dilemë për atë, ne kemi pas lloj-lloj kryetarësh, tash nuk do të jem me emrat i numëroj, po kemi pas kryetar për cilët ka plot kampionë në çdo parti politike shqiptare, veçanërisht BDI. Nuk kam dilemë për atë, nuk besoj se duke ndigjuar narrativin, ne tash kemi një narrativ nacionalist në skenë i cili një parti politike ja jep krahët që ajo të përforcohet edhe me numra, edhe në ashtu situat, të jemi aq optimist, besojmë se mund zgjidhet, është pak rand. Nuk them se është e pamundshme, po është pak rand, krahasim me variantin e kryetarit në parlament, sigurisht ajo është më e realizueshme. E përshëndes njërë faktin që e keni nënkuptu edhe badinterin aty, se kryetari që shtetit, ne kemi pas një kryetar që zbesonte në faktin se këtu ka një e tretë e popullatës cilët janë shqiptarë, ashtu edhe silleshte. Nuk du të hemnaj, s'ka litje. Dhe më thonë, në nënkuptimi i badinterit është një fakt i cili nëse realizohet, do të nënkuptonte se kryetarë do të aspironte të bëhet gjdo njeri i cili mund t'i ngërthej interesit e gjithë komuniteteve, t'i përfasoj gjithë komunitetet këtu. Se nuk mund këtu ju zgjidhni një kryetar t'a përdorë një narrativin ekstrem, si që ka disa kandidat tash. Edhe unë jam shumë i bindur së ndërmjet dy kandidateve dhe këtë një beteje dhe verbale. Vetëm e presë momentin kur dhëtë... Ndërmjet cilë? Pa, femna janë dy. Dhe më thënë, kur dhëtë eksplodojnë ato në ato debatet edhe atë luftën politike që dhëtë ketë. Narrativin kundër shqiptarve këni? Jo, jo, edhe kundër njëra tjetërit. Jam shumë i bindur se dhëtë ketë në një epizod të asiloj. E do më thënë, nuk mund, unë besoj se nëse bëjnë ato ndryshime kushtetuse, nuk do të ketë asë një kandidat ose asë një politikan i cili do të aspiroj të bëhet kryetar shteti, i cili do të ketë narrativ ekstrem, se nuk mund të fitoj shumicën e dyfisht. Edhe ajo është një mënyrë edhe e zbutjes narrativit politik, se në maqenit neve edhe nga duhet zbutje narrativit politik. Ne imi shtetë gogja i paqëshem, a kemi narrativ ekstrem si kur kemi në një konflikt qytetar të mërenqëm. E dyta, Bujar Osmani është profili i goditur, mos arrem tash kryetari i arshëm, ose aspiranti për kryetar, duhet kete dhe disa kualitete, ju nuk mund të aspironi, nuk mund të dilni garë prezidenciale, edhe të pysin për politik të jashtë me të mërenqët, me gjithësor, ju mund të dini shkatë forni, se duhet të bëni kampanjë, unë besoj se bëndoj edhe ju mund të ma konfirmoni, se do të ketë kampanjë për kryetar të veçanë, nuk është, nuk është kampanja e njëjtë. Edhe nuk besoj se ndë njeri prej kundër kandidatve në disa sferat të autorizimit kryetarit shtetit mund të mbaj hapin e njëjtë me Bujarin, veçanërisht në bas konferences të OSBE-s. Që konferences OSBE-s prej figurave më të nalta politike botënore u vlerësu si një sukses e cili ja vazhdoj jetën strukturës më të madhe të sigurisë në Evropë. Nuk ka më të madhe se OSBE-ja, edhe më politike se OSBE-ja. Ashtu që ka i aspekt, është kandidati duhur, unë mendoj se duhet debatojme shkaku pse, unë mendoj se edhe nga ana e BDI-së dhe subjekte politike tjera duhet dalë më pak se një iniciative cila përfoleshte për disa muaj, se mund të dalin gjithë nga një në anë, do e thonë fuqit për europiane, me qëllim që të balansohet fuqia politike e opozitës Maqedonase, ranë ujë për shkak një veprimi
si pas me e. Pa matur, edhe unë i premtova arbëri se do e pyes diçka, pa me ja tregu pyetjen, edhe kjo me intereson me punën aktuale që e bëni. Unë kam marrë pjesën dy herë edhe në komisione parlamentit lidhur me ligjin për lojrat me fat. A ka mundësia e ligjit bijet realisht në këtë... Dhe më thënë, se Vipi Gostivari e di grupin inicius, e di se e një mundu me atë ligjë. Edhe, më ndesë është më katë ajo që ju bo, shka që dhe duhet ti prezentoj vetë Pendarovski, pëse nuk unë shkrujt, po nëse do të abini, nëse ka mundësi të abini, sinqerisht u përëroj. Në seancën e radhës e cilë është përcaktuar me 28 shkurt në qëse në Ugaboj, do tjetë në rendite, për arsye se edhe në përputhje me kushtetutën edhe me reguloren, kur presidenti i vendit nuk dekreton një propozim ligj, në fakt një ligj të cilën e miraton parlamenti, brenda 30 ditve, do duhet që parlamenti për sëri të prononcohet. Duke patur parasysh interesin e madhë qytetarëve, kundër kazinove, kundër bastoreve, unë shpresoj se kjo ka reflektuar edhe tek deputetet në kuvend. Dhe ajo shumis prej 55 votave me cilën unë miratua në ledzim dytë e ligji, tash do të arri shumicën e nevojshme prej 61 në ledzim të tretë, pas mos dekretimit të këti propozim ligji nga ona presidentit, që është e pas pjegushme, është nonsense, e pa kuptushme, mbahet ana e kazinove, bastorve, mos të udhichime nga interesi për gjithshëm i shoqërisë, me qka kërkojmë distancim, largim dhe kushte më të repta ligjore për gjithë ato të cilën merën me këtë veprimtari. Kështu që pres me datë 28 të jetë në rendite dhe shpresoj në baza saj që ka kemi biseduar me kolegët e mi deputete në kuvend, të cilët për herën e parë nuk e kishin mundësin që të avotojnë, kanë shprehur nga dishmëri që të avotojnë dhe të miratojmë një liqë të shumëpritur për nga mbarë opinionë. Zotëri Musilu, shpesoj që ta kishë marë. Po, falemderojme edhe përroj këtë punë, se realisht e di se disa cikle jo nga tro punët, ka dalë, kjo që 5 vjetë është iniciativa. Po, 3 vitet e gjysmë, nga konstituimi kësaj përbërje parlamentare, ne kemi dërzuar propozim ligjë. Njërë në procedur të regullë, mirë po duheshte të prononcohet Komisioni për Financim dhe Bugjet, që udhichen nga kuadri VMRO do pëmanes. Asë njëherë, ama asë njëherë dhe mësot, nuk ka konvokuar seancën për propozimin tonë për lojrat e fatit. Po ashtu, gati 2 vite ka një propozim ligjë nga Alianca për Shqiptarët, që dëshirën të largoj tërsisht kazinot dhe bastoret nga vendet vendbanimet, po në hotelet me 5 yjet organizohen. Gjithashtu, për 2 vite me ratë, VMRO do pëmënëja, e cilovë dhe heqë me Komisionin për Financim dhe Bugjet, asë njëherë nuk ka konvokuar seans. Dhe tashmë, kur kemi një propozim ligjë, në fakt ligjë, me flamur evropian, për arsye se me një nga udhëzimet e bashkimit evropian harmonizohet ligjë, dispozitët e ligjit, pa edhe pse u votua në kuvend, fatkeqësisht presidenti nuk e dekretoj, po presim që në ledzim të tretë, më datë 28 shkurt të miratojmë të njëjtë. Po, të rikthejmë në temë, zotëri Mehmeti, një vlerësimi juaj rreth asaj që folëm paraprakisht për kandidaturën e Bodis për zgjedhje presidenciale, a kanë mundësi shqiptarët që të nxjerrin një shqiptar për president? Sigurisht se po. Kuptohet se variante më mirë do të ishte zgjedhja në parlament, jo vetëm për shkak të numrave, edhe këtë do ta shpjegoj në pjesën e dytë. Po mendoj se është mundësi më e mirë të zgjidhet një president konsensual për hir të rrethanave që ne jetojmë, domethënë se variante tjera janë gjithatë kuptohet se janë legjitime, mirë po nëse flasim për cili është modeli me përshtatshëm për Maqedoninë, mendoj se në parlament ishte më smirti. Sa i përket pyetjes dytë se a mundë shqiptarët të fitojnë në zgjedhjet të drejtë për drejtë, unë mendoj se po. Si. Nëse në rrethin e parë do të kishim një kandidat shqiptar me konsenzus kuptohet gjitha partive, edhe unë në këto zgjedhje tani, të kishte ndodhur ajo, unë jam shumë i bindur se do të kishte shanse të shkojë në rrethin e dytë. Nëse shkon në rrethin e dytë me një
vot plus nëse shkonte në rrethën e dytë, a do të kishte shanse sepse atë LSDM do ta përkrahte. Jam i bindur se LSDM do ta përkrahte. Nëse do shkonte PMR-ja, supozojmë se do shkoje, sepse numrat flasin se kjo parti ka rritingën më të lartë në krasim me LSDM dhe me tjerat. Kështu që ata i supozojmë se do të ishin në rrethën e dytë. U mendoj se edhe kandidati shqiptar do të kishte shanse të shkojë në rrethën e dytë, nëse i merrte 200 kusur mi vota, sepse shqiptarët kanë potencial mbi 200 mi vota, bile edhe 300 mi duhet të kenë, se në maqini votën regullisht 1 milion, 1 milion e 100 mi. Nëse jemi në 3%, me thonë duhet të jemi afer, dheri 300 mi duhet mbrije numri. Edhe, lëse dhe më votat 200 mi ka të regull ta, edhe 200 e kusur mi shqiptarë, me lëse do kishte shansa shumë rare në rrethën e dytë. Kështu që nuk është e përjashtume, për tash kjo nuk vjen parasysh për hirë të si rezultat i fakti që tash i kemi më dy kandidatë shqiptare dhe kjo sigurisht se po, se nuk jep shansë, edhe pse unë dëgjova një prej liderëve të opozitës, tani i ftojmë të gjithë të votojnë kandidatë shqiptarë, por kjo nuk funksionon ashtu, sepse duhet të paraprakisht, para se të nxirret kandidati, duhet të ulet. Thonë, shikon, ne dëshirëm të dalim bashkë. A jeni ju po? Po, ta është supozoj, se unë nuk jam papi. Po, për këtë dhe desha të pyës, zotin Ademi. Po, vetë ta përfëndoj, se edhe pak dhe për këtë. Edhe mendoj se mënyra është që të, ose dushte të mire me shparaprakisht, nëse nuk mire me shparaprakisht, atër së mund presisht ashti dhe kushtë të përkrahat i ke njëru. Kjo është reale. Se për këtë kandidatit vetë, Bujar Osmanit, unë pak dhe ta parafrazoj këtë dhe ta përsërisht që jetë Alberti, e kam thane dhe kur ishte konferenca OSB-s me një studio tjetër, se kjo në gjari është diçka jezakonshve për noqimin. Një mund t'jesh tifozi cilë dhe parti, po du t'a prënsh realitetin. Ti mledesh në shkup me qindra, se ishte njimi persona, në një situatë kërti nuk i asapsir për ti grumull gjitha njërës, edhe mos këtë asë një incident, kjo dhe fletë, se dhe me thanë, tu ka edhe ministria, kuptohet e ekipi, se nuk është vetëm njëri pa, njëri i pa, gjithmonë e ka përgjësina dhe e ka atë të themi edhe meritën, sepse du t'i organizojnë dikush. Kuptohet se nuk është vetëm kjo. Kryetari i shtetit është në të njëtën kohë edhe përgjegjës ose është kompetenca ka në politikën e jashtme. Edhe ti nëse merë njëri, përshemë që nuk ka kur farë eksperience në të thimë organet shtetërore, komitare, nacionale, lërë më jashtë shtetit, kuptohet se balansi është i dukshëm në cilën shkon balansi. Dhe me thanë, eksperienca të në kështëpit para 4 vitesh për bujarë, unë është thoshëm nuk e di. Ata është thomë se me të vërtet me këtë eksperiencë që e ka marë, se gjokës pre neve që ka punu një punë ma komplekse, e di se sa që me thanë eksperienca. Ti mund të keshë shkollet e dënjas, nëse s'ke eksperiencë ti nuk vlenë as pak. Jo, as pak, por nuk mund është marrë shposte të përgjësi. Mardhajnë ndërkomtarë, është shumë kompleksë atë vëndë. Që që është, ta është di fjallë më të mjë thëmë, gjyna është, se nuk ka mirë kuptin, se ne kemi pasë këtë natë edhe për para. Edhe para, sa, gati 20 e kusur vitesh, ishe gazetarë kështu, ishte kanda shqiptarë, ka qimë për shumë, ka pasë gazetarë më të mirë se shumë kanda të Maqedonas, po s'ka pasë ta është vonë për këtë rëndë, ndoshtë edhe nuk është e për vonë, nuk përjashtohet kjo mundësi. Se mund, në që kemi atë shumë, kemi Levicën, kemi këto 5-6 kandidatë, 7 në fakt janë, nuk është e përjashtohet që në rrethën e dytë të shkojë një kandidat shqiptar. Nëse shkon atëherë, ka shanse dhe të fitojë, nëse kemi marrëveshje. Nëse ne votum Pendarovskin, nëse ai nuk shkon rrethën e dytë, pse mos e votojnë ata kandidatë shqiptare, mos periodikojnë cilë tjetë, po kjo më ndëse është, nuk është e përjashtu. Zotë Ademi, zotë Mehmeti, pra ashtu si që përmendi se vetëm me një bashkëpunim me gjitha subjekteve politike shqiptare në vend, do të kishit arritur që të shkoni në rrethën e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Djenë në qofse e keni përcjellur edhe kandidati opozitës Arben Taravari në një preskonferencë, paka shumë të njëjtat synime i kishte si kryetari Ahmeti që presidentet të zgjidhet në parlament, heqja 20% dhe futja e bulgarve në kushtetut. Pse nuk arrit një konsensus mes subjekteve politike? A keni bërë përpjekje për një që të tjilë?
një herë në radhë të parë, në që se më lejoni pak të elaboroj këtë aktivitet, këtë operacion të kryetarit Ahmeti, ka patur komunikim dhe vazhdon të ketë komunikim me gjitha partitë politike, veçanërisht para përcaktimit se kush do të jetë kandidat për zgjedhje presidenciale në përgjithësi. Unë ndoj mendimin se një kandidat shqiptar, edhe e kemi thënë edhe publikisht, do t'i ndihmon të VMRO dhe VMNS, do t'i bën të shërbim të madhë. Jo rastësisht edhe Zoti Mickovski si kryetari VMRO dhe VMNS, publikisht, para se del edhe Zoti Taravari për kandidat, ka thënë se e inkurajoj opozitën shqiptare që të nxjerrë kandidat për president, senator rrethana Bashkimit Demokratik për Integrim do të ndjehet i provokuar që të nxjerrin edhe ata kandidat për president, dhe kësisoja atyre të mundësohet një rrugë pastër, mendojnë se e kanë të tillë, për të fituar kandidatja e tyre. A keni një ndonjë plan për ta prishur këtë plan? Sigurisht se po. Prandaj pas konsultave të shumta me të gjithë aktorët relevant, e kemi parë se dikush po e kontrollon opozitën shqiptare dhe nuk dua të tingëlloj si arrogant, si mendje madhë, si kritikues pambules, po vetëm shikoni se kush e përbën opozitën shqiptare. Domethënë Lëvizja Besa u coptua. Arianit Hoxha doli nga Lëvizja Besa, ma herë doli Afrim Gashi, po tash së fundëmi. Është një operacion i VMRO dhe PMNS për t'i copzuar shqiptarët, për t'i fragmentarizuar shqiptarët dhe rrjedhimisht për t'i defaktorizuar shqiptarët. E keni Afrim Gashi nga Alternativa, po ashtu coptua si parti politike. Doli Skëndere Gjepi, Zejdi me Lëvizjen Populli. Nga Bashkimi Demokratik për një Integrim doli një pakic e vogël ekstreme e njëzë duke formuar një parti tjetër politike. Dhe së fundmi që ka ndodhi, e vetëmja parti politike pas BDI-s që kishte shtrirje nacionale, nuk ishte parti më halësh, nuk ishte parti qytet, po shtrirje nacionale, tre javë para se të copëzohet, Kristian Mickovski tha, unë e inkurajoj Arben Taravarin, e kam mik, i di bindjet e ti, të largohet nga jo shoqëri cilën e ka në parti dhe t'i bashkan gjitët blokët opozitar e shqiptar. Pra, duhet t'a pranojmë, duhet t'jemi të sinqertë. Kristian Mickovski me sukses e realizoj copëzimin, fragmentarizimin e partive politike shqiptare, duke copa, duke i grupu me një vend, jo për t'a sfidu Bashkimin Demokratik për Integrim, po për të tentu, për t'i frenu proceset e rëndësishme në vend. Sa do pak të ndihmoje në defaktorizimin e shqiptarëve të përkthyer në mandate. Dhe, në rrethana të tilla, unë pajtojmë plotësisht me Zotin Mehmeti, ne kemi dalë me një kandidat i cili është një profilit, një politikani evropian, i cili ka patur përgjithësi të rëndësishme, i cili për punën e cilit fletë sekretari shtetit Blinken, flasin politikan matë mëdhaj botëror, për suksesin e ti në politikën e jashme, edhe shikoni, nga një vendi vogël, është shumë e letë në mardhënjën ndërkombëtare të dalësh në pakë, kur përfaqëson një vend të madhë, të fuqishëm, ekonomike, politike, ushtarake. Mirë, po nga një vendi vogël, si Maqedonia e Veriut, të dalësh në si përfaqe, me të vërtet duhesht posedosh cilësi, afinitete, kualitete. E buja Rosmane e kakët. Edhe prandaj, u përcaktuam për të njëjtin, për të quar për para kauzën edhe tonë partijake. Të vendosis në një demokracie edhe më të thellë konsensuale, duke bë një betejë të tillë në këto zgjedhje, atë që ka tha Zoti Mehmeti, ne do të përqendrohemi që të arrim që të shkojmë në raundin e dytë. Për shkak se janë dy kandidatë shqiptarë në garë. Mirë po, në blokun politik Maqedonas duhet jenë 4-5. Edhe copëzimi, ndarje elektoratit në blokun politik Maqedonas mund të favorizoj kandidatin tonë ministrin Osmani që të futet në raundin e dytë. E në raundin e dytë fillon fushata prej 0-0. Kush ka kapacitet më të madh koalicionus, edhe kush përfaqëson besueshmëri më të madhe tek gjithë qytetarët, pa dallim se cilës etnie, fe, përkatësie i takojnë. Kështu që kjo është betejë jonë, mirë po gjithmonë
duke alarmuar se zgjede një presidenti në kuvent me 2/3 dhe me shumicë të badenterit, se është figurë unifikuese, apo presidenti, duhet i përfaqësoj të gjithë qytetarët, pavarësisht sfondit etnik, kulturor, social, politik, arsimor, e kështu me radhë. E shumica e dyfisht, apo shumica e badenterit, i jep pesh më të madhe politiket, një figure unifikuese, përfaqësuese të gjithë qytetarëve. Prandaj, kësaj ideje, kësaj kauze, për flamurtar, do t'i pri Bujar Osmani, sigurisht me gjithë infrastrukturën partijake të Bashkimit Demokratik për integrim kryer me Ali Ahmetin, edhe duke alarmuar qytetarët, duke ngritur vedijen kolektive, se me të vërtet është koha që të zgjedhin presidentin në kuvent. Pa, zëri Musliot, ju si, si e komentoni, a do tjetë më tepër strategji se kush do të bëj koalicionime më të mira nisur nga kjo cilën e tha zotë i Ademi? Shift, shka një regull politik. Ne atë ma shpesh e shofim se Makullajna vjen në pushtetin lokal. Edhe në Gostivar, pushtetin lokal, koalicionon me palën në Macedonas, edhe në Tetov, edhe në Kuman, gjdo vend, koalicionon, varsisht për e balansit që e kanë. Qëllimi besoj në filim i një kandidati konsensual fuqive pro-europiane, ka qenë që të vendohet një balans në dërmjet LSDM-s dhe VMRO dhe PMNS. Ta është nuk o balansi prej emocioneve ose prej akteve romantike, po është praktik. Sa ma shumë balans ka në atan, vlera ju i rritet, dhe me tonë rritet pazari, se në politik, ne nuk i votojmë politikanët që ato të bëjmë pushime, ato duhet të kenë pesh, matë pesh, të reflektojnë në qeveri, me qeveri të i realizojnë ato obligimet programore cili kanë edhe parazjetore. E mëndoj sa ishte qëllimi filestar. Realisht, kjo betej do të damtoj atë tendencë të balansimit në raundin e dytë. Pra ndi edhe opozita insistonte që zgjedhjet majnë raundi pa raundit ditë, mundet kanë ditë para kohë ndë një. Ka pas dhe informat, nuk e di. Unë personalisht kam qenë kundër që të bëhen bashkë, se hupet narrativi. Prezidenti ka 4 kampanjë, zgjedhjet parlamentare kanë 4 kampanjë. Mbretënesha ose krune e gjithë zgjedhjeve janë zgjedhjet parlamentare kënese. Ati është pushteti real. Po tash do të ngatrohen. Nuk besoj se do të bëni ju në një ndarje të prerë të kampanjës prezidenciale dhe parlamentare kështu me radhë, pasi qytetarët do të koncentrohen. Se tjetë në një zgjedhje evropiane, ne do të koncentrohemi në ofertën, ato të koncentrohen në apin ofertën, ne prea sa e ofertë zgjedhim. Kene pak ngatrohen punët. Po tash nëse kjo mund të arrijet, kjo sigurisht do të ndihmon të taj balansi që them unë. Unë uroj që ta realizoni. Se atër do të kishim prap konsenzual, po realiteti i raundit dytë do të impononte që partneri juj i koalicionit, ma mërë që ndihmoj juve të ketë një, si të them, umut, kene i thunë, që në zgjedhjet parlamentare të hapin derën e bashkëpunimit, që besoj se edhe për ju dhe ishte në një obligim nëse ato u apërmbajnë kandidatin prezidencial raundin e dytë, sa jo dhe kishte efekt edhe negociatat pozgjedhore, edhe eventualisht, ose, e fundja fundit, të detirohet edhe opozita Macedonase të reterone për disa pozitave cilat neve na pengojnë. Ndryshimet kushtetuse, pazari politik, unë edhe në disa emisione e kom thonë, nuk është ndryshimet kushtetuse nuk janë përfituse vetëm për shqiptarët. Ndryshimet kushtetuse janë përfituse për gjithë shtetin. Po bile edhe zgjedhja e kryetarit në parlament. Ne për zgjedhjen e kryetarit kemi debat që 20 vjet a do ketë cenzus, a jo. Shkaku i lidhjes raundit dytë prezidencial me parlamentar ishte eventualisht më jese pa cenzus edhe më zgjedhjet kryetar. Dhe më thonë, modeli nuk është funksional. Po nëse ideja ime ishte nëse këto zgjedhje realizohen, atërë pazarin duhet të arritni. Dhe më thonë, për mund nuk është zgjedhje nëse ju në kampanjen para zgjedhore thoni ndryshimet kushtetuse pa tjetër. Ndryshimet kushtetuse pa tjetër është edhe për shqiptarët, edhe për turqët, edhe për Maqedonë. Po ama ai pazari politik, një nivel i ndarjes të pushteteve, i bashkëqeverisjes, nuk guxon të bjere, nuk guxon, ju keni arrit, pavarësisht sa tentojnë, edhe më pengon më ai narrativi, i kom thonë disa herë, para se të përmendin emre zotit Talat Gjaferi, thujnë teknik, një pesere, thujnë teknik, pas të e thujnë
Tala Gjaferi, edhe ai unë sa e di, ju e dini, ma mirë se unë, sa e në vendimin e punës e ka kryetari qeverisë maqedonisë, Republikës maqedonisë Veriut. E nuk e ndronë punë. Fakti që ju punoni si parlament, i hap atit hapsir, bëjën e ndryshime ligjore, që ajo është funksioni i qeverisë. Edhe sot kemi funksionu si kuvent. Absolutisht. Edhe sot komisionat kanë qenë funksionale, miratim propozim ligje. Besoj se ati ka rend, se Zonin Gjaferi e njof pak ma gjatë se skena politike të ne, ja di edhe principet, besoj se edhe ati ka vëndu do rende, do norma cilat respektojnë. Do më thënë, nuk guzon të ndodhe që ne një qeveri të arshme, si shqiptar, të kemi kryeministër, mos kemi kryeministër, po duhet të kemi ma gjatë. Unë shpesher e them, mujnë e arshëm, kryeministri Bugarisë ndrohet pas gjedje, po si rezultati një marveshtje politike. Kryeministri tashëm i kalon mandatit dy vjeqar, fillon kryeministria e re. Dhe më thëmë, me marveshtje politike bëhet. Po ju lutem, ne do insistojmë si opinionist, si analist, kur dhe filloj e kampanja pak ma e vrasht. Më zgudzon e shkon e pazari ma poshtë, po i pengon kushtimisht vëmëros, nëse i pengon letë për shtatet, unë e di se LSDM e kaloj një katars, se në LSDM ka pas plot që kam pas kundërshtime, edhe për ligjin e gjuhës, ne edhim edhe kur duesh në cilët ligjin e gjuhës, kishte disa që kishe rezerva, disa që tërhiqeshin, disa që e përmbashin, ka një pjesë e votuzve që atyre u larguon, po ato atë katars e kaloj. Kaloj, mërit me një vend, po kishte nuk mund stabilizohet dërisa atë katars nuk e kaloj edhe vëmëron të pëmëne. Ajo duhet bëhet një parti moderne, europiane e qendrës gjatë, pra një partijet që le është e hapur të këtë, kryeministër shqiptar, ministra me pesh, ku ta di unë, e diset e ajo lista është edhe guverneri Bankës Popullore. Besoj se jënë matë gashëm se pash dhe iniciativa që pak shpërndajt edhe fuqia e guvernerit Bankës me një bord drejtuzit. Ato në levizje të pales tjetër e cilja të regon se do duhet balafaqohet edhe me atë levizje, ashtu që ju si shefi grupit parlamentar, si pjesmarë, si nëkretar partije, duhet këto obligime në ndaj nesh qëtarve të mirëni, që pazarin vetëm të arritni, jo pazari zvoglohet, se për ne është me rëndësi që ajo të shkonë në zhvillim, ajo ne të këthemi, viti 92 kur kishim 93, kur kishim ministrë, 2-3 ministrë, një paresore, kështë më ratë. Ajo duhet të avancohet. Sotë i me miti, keni diçka për të shtuar? Po, nëse ndihën. Shiko, këto zgjedhje me gjithate janë pak më të ndryshme se zgjedhje më pashme. Në zakonisht temi, gjithë shka është jetë zakonshme, po kësa e radhe me të vërtetë nëse janë të jetë zakonshme. Për faktin e thjesht se Maqedonia gjendet një hap para fillimit të negociatave për integrim në bashkimin evropian. Dhe ky hap i vogël u tregu si problem shumë i madh. Edhe për mua këto zgjedhje duhet ta zgjidhin këtë problem me këtë hap të vogël që duhet të ndërmirret. Gjitha këto biseda, këto varianta për edhe për kryetarin e shtetit, edhe për shumicën parlamentare, sipas meje duhet të shikohen nga perspektiva e këti hapi që duhet të bëj parlamenti i arshëm. Edhe për shqiptarët, sidomos kjo është me rëndësi edhe është pak e veçan, sepse fatin e shumisës, se votëve të domosdoshme për të ndryshu këtë, për ndryshu dhe kështetu se e kam fjallën, po, do të varet nga votë shqiptare. Nga votë shqiptare për formimin e qeverisë para se gjithash, sepse unë jemi bindun në bazë të asaj që kam dëgju nga këto eksponentet e vëmëros, të cilat nuk e përreshe mundësi të bëjnë qeveri edhe me bëdëjim, edhe u mendoj se to janë gjasa reale. Për mund të bisedhe... Ose para pregaditjet të votuzve të vetë? Jo, edhe të opozite shqiptare, më shpresoni të tepër se mund të ndryshoj plani. Po, ajo që është më garanci për mu është se si të bindet, të themi kështë me fjallot të but, të bindet dhe mëroja që duhet pa tjetër të bëjë këto ndryshime kushtetuse, të cire vetëve ka thanë shumë herë, jo një herë, ndryshime të kushtetuse janë punë shumë e vogël, ashtu të thonë, gjithmonë. Kërë në pësë nuk i bone,
Po kjo nuk është problem për ne. Ne kemi tjera probleme, ande kande. Ndoshta ata dëshirojnë ta përdorin këtë ndryshimin e kushtetutës, dhe kyçën e Bullgarëve si një kuadione to që luajnë son se di termat çip asi thon. Po, çip. Për të fituar diçka, kjo është nonsens. Kuptohet se është nonsens, kjo nuk shitet në këtë tregun e Bashkimit Evropian. Dhe për mua që të themi nga perspektive një qytetari ose një analisti i cili përcjell këtë ngjarje është me rëndësi të jo vetëm BDI-ja, e cila është deklaruar qartë se kom kuptuan se do të ketë një qëndrim të prerë lidhur me atë me partneritetin e ASHO, i cili do të varet nga qëndrimi i partnerit lidhur me eurointegrimet. Opozita e shqiptare, edhe ajo është deklaruar, po nëse e shohim se kjo opozit haptazi e preferon bashkëpunimin me VMR-n dhe VMR-ja është deklaruar se dëshiron të ketë një koalicion me këtë opozit, në të njëjtën kohë VMR-ja thot ne prioritetin kemi ta përmirësoj jetën e qytetarëve, ta forcojmë ekonominë, ta luftojmë korrupsionin. Sot e dëgjova këtë kandidatën për presidentet të VMR-s, në Evropë tha nuk shkohet me kështu me mohabete, po shkohet me standarde. Do thot, Maqedonia do të ndërtoj standarde, do të jenë barabarta me ato të Unionit Evropian, edhe atëherë ne do ta bëjmë hapin. Po këto janë çesharake, me të vërtetë janë çesharake, mos ishin tragjike, do të ishin shumë edhe më çesharake. Do thon, ne 30 vjet nuk kemi ndërtuar standarde, ku edhe kjo parti ka pas mundësi të mëdha të ndërtojë standardet. Ne pa çfarë standarde ndërtoj, ajo me raportet e Komisionit Evropian, çfarë standarde ka kapacitet kjo si parti. Dhe opozita shqiptare sipas meje duhet të jo të pa edhe të ripozicionohet ndoshta. Se në zgjedhjet e kaluara ishte një dilemë për opozitën shqiptare se mos dalë se vetëm nëse LSDM-ja është ka kapacitet koalicionues. Ju kujtohet kur thëshën po ne dosh pse mos kanë në mbas 2017-s. Tham po pse mos ketë bashkëpunim edhe me VMR-n, kur ju keni pas me VMR-n deri 2016-ën, do të thonë ti shtohet ti jepet një mundësi edhe VMR-s të ketë kapacitet koalicionues me Partinë Shqiptare. Në rregull, parimisht kjo është ok, pse jo. Po nëse kjo parti VMR-ja insiston në ato botkuptime standarde të cilat nuk ka dhënë rezultat të 30 vite, sa i përket kësaj teme, atëherë pse ato duhet të një farë mënyre, mos të blanko, po një farë mënyre ka ndonjë besim se VMR-ja edhe të zgjidhë problemet. Unë kam shumë dyshime se kjo, nuk, se kjo mund të ndodhë, pra ne mendoj se edhe debati publik duhet jetë rrethasaj, po edhe drejtura dhe opozitës shqiptarë, ta shtu nuk e dija komunikoni si parti me ata, unë shpesoj se do të keni një farë komunikimi, të thoni shiko, okej, në regull, ne ju kuptojnë ambicien për ty në qeveri edhe ju dëshironi të aprovoni vetë vetën, mirë po për mu, edhe mendoj për shumicën e qytetarëve, parë parasysh këtë preferencët partijake ose ideologike, është me rëndësi që qeveria është me të jetë e vendosur për të bëgë të ndëshime dhe për të fillu për proces, sepse ne mo që e fillu këtë kemi të barda më dhe e mbirë. Sinqert me opinionime që edhe nuk i kemi ato përfaqësuesit të opozitës shqiptare, ato janë deklaruar se si kusht do ta kenë ndryshimet kushtetuese. Jo gjithë. Nuk mund ta kesh si kushtin kur ti. Jo gjithë. Jo, po. Jo, jo gjithë. Ama ata thon ne do ta dohim shikati VMR-ja kur VMR-ja bëhet sponsor politik i një procesi, kështu ta themi, mos jemi shumë më eksplicit, sepse ata thon ne do ta bëjmë opozitën shqiptare, do ta përforcojmë që të jetë e haft bëhet të ketë votat. Po. Është absurde për mua, është nënshmuese për shqiptarët, ose di se e pranojnë. Edhe tash kjo parti thot ne do të rrisim standardet, do të forcojmë ekonominë, edhe pastaj do bisedojmë për eurointegrimin. Tha tash se di nuk është mirë ta përmendim emrin, po një lider partie tha shqiptarët duhet të insistojnë që një herë të bëjnë ndryshimet kushtetuese, pastaj qeveria. Të nesërmen votohet qeveria. Edhe kjo mendoj se do të jetë narrativi. Në 2006 në erdhë një kryeministër i VMR-s, i cili tha unë nuk mirem me marrëdhënie ndërtetnike. Et njëti narrativ, dhe mirem me ekonomi. Dhe vjetë gres periode. Po, dhe mirem me këtë edhe përfundum shtetë me institucionet kapora. Edhe dyta,
dy prej pjesëmarrësve në opozit kanë qenë ma decit lidur me kushëzimin me ndryshimet kushtetuese. Sa e kom dëgjuar? Vetëm dy. Ose kom gabim? Jo, jo, ashtu është. Vetëm që ose ban të ndërlidhen. Po, sigurisht. Sa i përket opozitës, çfarë mund pritni prej asaj opozite, qoftë nga Zoti Taravari, qoftë nga Zoti Kasami, e të tjerë, kur ata ishin gjendje edhe me levicën qeveri. Ju kujtohet ajo shumica e re 61 2021-2. Ishte shpërnda. Jo, për ta shpërnda. Aja ishte shumica e re për qeverisur. Por më ndonim me levicë. Ja, na e dim përcaktimet programore të levicës, e dim orientimin e të majtës, levicës. A dhe Levica u bëshan gjithë me ata që shumë interesantë. Po, qëfar mund të pritni, ajo fotografi flet ma shumë se çdo fjallë që mund të nxjerrim ne sonte këtu. Pra të njëjtit aktori janë, njëjtit përfaqësues të partive politike janë. Arben Taravarin e ke aty, e ke përfaqësuesin e Besës, e ke Afrim Gashin atë tryez në atë fotografi. Kështu që, unë për opozitën, ne uroj që t'jemi gjallë, ata edhe me 3 deputet po t'i marrin, edhe 4 po t'i marrin, sa do që t'i marrin, ata kanë me shiku që t'hynë në qeveri, pa çmim, pa program, pa deal politik, vetëm të mbojnë pjesë e qeverisis. Ajo që ka thonë deklarativisht, me atë që ka ndodhë konkretisht me veprim politik, ka shumë dalë. Ma dhe deklarativisht janë të rezervum, disa e thonë, disa nuk e thonë, por nuk e kanë kredibilitetin, se ti mund të thua shfar të dush. Mirë për në që se nuk përfajtëson kredibilitet të qyëtarët, askush nuk do ju besoj. Ndërsa ne, edhe sot Zoti Ahmeti në pres konferencë e ka bërë të qartë, se kemi linjat kuqe, na kërkojmë nga votuesit shqiptarë që të na votoj sa ma shumë që të bëhemi të domosdoshëm, kingmaker në lojën politike dhe në krijimin e qeverisë së re. Beteja jonë është me shqetësimet tona për ndikimin rus i cili më ka penetruar në shoqërinë tonë, me destabilizim të institucioneve, ka penetruar në media, në ekonomi, në infrastrukturë, në telekomunikacion, gjithandej. Parti politike. Parti politike. Haptas parti politike të cilët janë me orientim pro-rus. Dhe kështu që vota, mbështetja e qytetarëve për bashkimin demokratik për integrim nënkupton se BDI, si e domosdoshme për qeverisje, ka linjat kuqe, nuk do të komunikoj, nuk do të dialogoj me ato parti politike, fare nuk do të komunikoj e dialogoj për bashkëqeverisje, me partit politike të cilët nuk e njojnë marrëveshjen e Ohrit, tentojnë të aminojnë marrëveshjen e Ohrit. Marveshën e Prespës, marveshën për shkinësit mirë me Bulgarinë, ndryshimet kushtetuse, edhe kur flasim për ndryshimet kushtetuse, në nënkupton hapjen e kushtetutës, jo vetëm për inkuadrimin e komunitetit Bulgar dhe komunitetive tjera, 6 në tërsi, po edhe për presidentin këto. Me këtë përremtim para zjedhër. Edhe me ato parti politikit cilët janë kunder pavarësisë Kosovës, si rezultat i ndikimit rusë, që është gjithë një në rritjë. Pra ndaj, atë që ka kemi thonë dhere mësët, besoj se kemi kredibilitetin që qyëtarve të athemi. Në që ose dhere sot, gjithat të cilët i kemi premtuar, i kemi realizuar, veçanërisht për premtimet kryesore, ju kujtohet për kryeministrin e parë Shqipta, gjithë kanë filluar me talje, për buzje, për qeshe, se nuk ka mundësi të realizohet kryeministri Shqipta. Po jo 100 dit para zjetjeve, po që në 2020-ën, kër da kërdua kjo qeverisje, kjo mazhorancë, kryeministri atëhershëm, kryetari partis, partnere, deklaroj, Zoran Zaev deklaroj se po me propozim të BDI-s do të kemi kryeministrë shqiptarë. Pra, mendoj se kemi kredibilitetin që të dalim para opinionit, bal hapër dhe të themi, na jepni mbështetjen, na bëni të domosdoshëm, dhe ju duhet shikni se nuk ka hap mbrapa për këtyre përcaktimeve të cilët i kemi paraqitur para opinionit. Desha të ndërlidhëm edhe në lidhje me Zoti Muslio që përmendi pazaret politike, tash një fakt i vërtet është që vëmërot të përmendi prin
në sondazhe. Në përbërjen e re parlamentare, ndoshta sigurisht do të kenë numër më të madh deputetësh. Nuk arritet që ti bëni ndryshimet kushtetuese për faktin që nuk e vëmëro dhe pomënej, nuk votoj ndryshimet kushtetuese. Tania, do të keni më të vështirë, si do të bindim vëmëro dhe pomënej që të pranoj miratimin e ndryshimeve kushtetuese, kur ndoshta do të kenë më shumë numër deputetësh. Ne nuk mera kosemi të tjerët se sa do të kenë numër deputetëve. Por digjet numër të pojtë? Angazhimi i është që BDI të bëhet e domosdoshme. Kur BDI bëhet e domosdoshme, kemi pa edhe në 2016, edhe 2020. Gjitha punët vendosen në binar. Vëmëro dhe pëmëne mund të arrij dhe në 50 deputet, 51 deputet. Është çështje e tyre. Bashkimi Demokratik për Integrim, Fronti Evropian, kryo me Bashkimin Demokratik për Integrim, të bëhet i domosdoshme. E pastaj, është fare kollajshme për të realizuar këto përcaktime të cilët ne sot po flasim. Qoftë për të mbajtur Maqedoninë në binarët e perëndimit, qoftë për të krijuar një kohezion edhe më të fuqishëm shoqëror këtu brenda për brenda, duke ndryshuar kushtetutën, duke zgjedhur president, zëvendës president, cilët janë komuniteteve ndryshme me shumicë balenterit e kështu me radhë. Pra, edhe për të larguar sa më shumë dikimin në vendin tonë. Kështu që mund tjetë pyetje legjitime, çka në që se vëmëro i merë 61 deputet, 65 deputet, që është jetyre? Ne nuk do të shënojmë hapa, mbrapa, vis-a-vis këtyre përcaktimeve. Së është problem, edhe nga opozita të luftosh për këtë kausë. Mirë po kjo kauzë do të shohet dritën për cilën po angazhojme. Edhe nuk do të thotë se për vendin mund të kontribuosh vetëm nga pushteti. Është e vërtet se pushtetit mund sën të realizosh atë program për cilën një zotuar për para qytetarve. Po, për këto postulate, për këto principe, për këto zotime, nuk është fare problem. Edhe nga opozita do të bëjmë betejën vetëm mos të lejojmë që Maqedonia e Veriut të rrëshqas në ujrat të turbullt që nuk i sjellin kur farë progresi vendit to. Sigurisht. Shef, tash ka një narrativ cilët eksponent vëmëro, si unë atë shafën në premisione, nuk gjënë Maqedone, ato logarisin nga dishmërin e subjekteve politike shqiptare për qeverisje me zdo kusht. Dhe më thonë, ato logarisin se edhe nëse bëjnë 51-2, dhe gjënë një 56, 7, unë realisht ka perspektive shqiptare e shofë pa mund shme atë, po edhe nëse bëhet, ajo është afashkurë, se nuk mund të ajo. Kjo, arbëri është zyrtare, është ma i kujdeshëm kërë deklarohet, po variant ku do të kishtë bëhet qeveri 61-2, 70, 90, s'ka lidhja jo, ku nuk do të ishit bjestarë. Shqiptarët këtë listën e ndryshimeve kushtetuese sigurisht do të zgjeron të për një dy pika, se kështet nuk mund të funksionon pa inkluzionin e nevojave edhe aspirateve të populatës shqiptare, veçanërisht kur ato e në legjitime. Aspirata për antarësim në Union dhe Evropian është e përshëndetur për partnerve të ndërkomtarë, ne nuk mund bëhemi shurth deklaratat e tyre që japin lidur me këtë sjellje dhe vëmëro dhe pëmnes, edhe dyta, aspiratat e shqiptare për bashkëqeverisje këtu, edhe ato e në legjitime. Unë nuk di, ju komunikoni edhe me të hujt, nuk ka në një hujt që ju thot juve, bëni pak gajret, durim, që nuk mund bashkëqeverisja këshu, se ne duhet të kujdesim për njënjat e palës tjetër. Unë besë se ajo edhe nëse ndosë, edhe nëse fiton 51-2, nëse bën një form shumice edhe e anashkallon integrimin evropian, nuk i pranon këto, ajo qeveri pak rëndë edhe do të formohet, rëndë do të funksionone, badinteri është... Se vitit 2006, do në të? Jo, jo, vitit 2006 bëjë gjithë gjati, unë mendoj se tash nuk do zgjasë, po edhe nëse nuk arrinë të bëjnë qeveri, nëse kampusi politikë shqiptarë është kompakt lidhur me disa parakushte, se unë realisht nuk e kuptoj si mund të e ndodhe, dhe me thonë një të fitoni 3, 4, 5, 6, edhe t'ja plesoni atit numrin, se ashtu e bon deputet e vëmëros, kërë ndryshu kushtetuta edhe pavë si pësun. A këtu bëhet pun për diçka matë madhe, nuk është e vetëm interes partijak. Edhe unë besoj se aj narativi i tyre, nëse bje në ujë që ato nuk kanë partnerët sigur të pala shqiptare, atër e ga dishmërija një pjese
deputetet të vëmëros të përmbajnë ndryshime kushtetuse, si kushtë dhe tritesh, të shif, vëmëros dhe pëmëne, ka një, ju e dini, këtë du të aplesoj, ju e dini mirë, tash keni njerës me poste transishme, ju e dini se mrenda disa strukturave politike edhe të opozitës, ka elemente pro-ruse në ata. Levica është spaku e deklarume kundër NATO-s, kundër Unionit Evropian, shkun ke vorjen Verhoxhës, dhe më thonë, atë ato është situata e qartë. Ama ju kini elemente mbrenda opozitës. Mbrenda cilës opozitës? Macedonase, shëf mund të ketë këdhe shqiptare, po të shë është ruse, është lindore, atë duhet, realisht duhet të na informoni si qëtarë. Po të shë edhe ato elemente ruse duhet, se shëf umitën ato të ndërhi cilën e zjedhim ne. Si të kam pas një PR shumë të randë, këtë periudhën e fundit, ju shqiptarë zhidh një këtë, më zhidh një këtë, mendoj se është koha edhe ju si subjekte politike, veç në rishinë si partijë ma e madhe. Pak ti kush zoni, cilat element ato mund t'i fusin në tregun administrativ politik edhe udheqës. Ne kemi aqe tipa që jo zemërën, jo kokën, edhe trupin e kanë në Rusi, edhe ajo neve nga pengonë. Në kënë dish për të shtuar, do të dalë të tema e zgjedhjeve parlamentare. Gjatë ko është paralajmëruar fronti pro-evropian, një fronti zgjeruar pro-evropian, një e përmendit edhe prapërakisht. Qëfar ndolli me këtë? Si do të delë BDI në zgjedhjet parlamentare? Për shkak se kishte një hamësim në opinion në qëfë se do të dilni bashkë me LSDM-n si qeveria aktuale që jini, apo jo? Qëfë se më lejone të elaboroj, pra në periudën e para se të futet në qeveri Alianca për Shqiptarët, më vëmëro dhe pëmëne ata shpirtrat e trazuar që janë pak naqër me qeverisjen, i kaftuar. I ka thënë deri sa Ali Ahmeti, Zjadin Sela, të tjerët, po e kryojnë frontin e Evropian, po flasë për periudën, para se Alianca për Shqiptarët bëhet pjesë e qeverisë, ka thënë, u ka dhënë instrukcione ju me ngut duhet të kryonin një front kundër BDI-s. Një opcion tjetër, alternativ, që mund t'jetë dërdikon pandan i BDI-s, se për ndryshe zdo t'keni t'ardhme politike. Dhe dere këtu duhet t'apranohet. Unë për vete personalisht, është mendimi personal, sa i ka dali sukseshëm. Ka gjetur shqiptarë të cilët o me vedije ose pa vedije janë fut në këtë skenar, qovë nga dëshira për një copë pushteti, qovë nga ambicjet karieriste, ku e ditë shka, për jo duke u dheqën nga interesi komtarë, duke u dheqën nga interesi shtetit, dhe arriti që coptoj partit politike shqiptarë. Mirë po, ne edhe aso kohë, edhe në këtë kohë, u bëjmë tjire gjithë partive politike që të bëhemi bashk pjesë e frontit për bashkët e Europian. Pra, ata të cilët janë përcaktuar, s'kemi që ka bëjmë, me gjithse do t'ishte mirë që t'ishte një front i gjërë. Mirë po, nuk kemi hequr dorë nga ideja për t'patur një front për bashkët edhe me partijit të tjera, pra ndaj Zoti Ahmeti, si kryetari partijës është në komunikim të vazhdueshëm me të gjitha partijët të cilët dëshirojnë të ruajnë indin e shëndosh politik të shqiptarve në vend, po edhe orientimin e pastër europian që del për te kufive tonë. Për partijë politike shqiptare? Po, për partijë politike shqiptare. Pra, kemi në komunikim të vazhdueshëm edhe me Zotin Skender Recepi Zejdi, me Zotin Arjanit Hoqë, me Zotin Mendu Thaqi, po edhe me Zotin Zjadin Sela, si kryetar tanima, i rikthyer i Aliancës për Shqiptarët. Unë besoj se së shpejti do të definohen, do të kristalizohen gjërat që më mbarë opinioni edhe të jetë informuar me ko. Se, shikoni, në njërën anë, rizikohemi nga destabilizimi institucional, po destabilizimi gjithë jetës shoqërore, politike, ekonomike në vend, si rezultat indikimit rus, që kanë përpasoj mos miratimin e ndryshimeve kushtetuse, e në anën tjetër kemi një opozit të orkestruar totalisht nga VMRO dhe PMN.
se për çfarë arsye ata atë gjë e bëjnë, ata më së miri do duhet të përgjigjen. Dhe në rrethana të këtilla, sigurisht se Bashkimi Demokratik për Integrim nuk mund mbetet me duar kryq, po duhet të organizohet dhe mobilizohet për arsye se qytetarët e këtij vendi me shumicë janë me orientim pro-europian. Jo rastësisht thonë se e keqja triumfon çdo herë mbi të mirën e pa organizuar. Nuk dëshirojmë të jemi ne e mira e pa organizuar, po dëshirojmë të jemi e mira, mirë organizuar, racionale dhe e mira triumfon mbi të keqen, sa do që tjetë e organizuar, ajo, kur është e organizuar. Edhe ne, duke ditur disponimin më të matë qytetarëve në vendin tonë, se kanë orientim të qartë pro-europian, duhet një mobilizim i madh. Edhe ne i ftojmë ende parti tjera që të bëjmë bashkë pjesë e një mobilizimi, organizimi më të madh për të triumfuar në këtë betejë. Çështja e koalicionimit me LSD-n është çështje e kryer. Por LSD-n është çështja e kryer, nuk do të koalicionim me LSD-n. Në organizatën tonë politike deri më tani nuk kemi diskutuar për një mundësi të tillë koalicionimi. Ndërsa për këtë parazgjedhur, ndërsa për gjithë këtë çka theksova deri më tani, për komunikimin, kontaktet, dialogimin, është e vërtetë se dialogojmë edhe me partitë të tjera shqiptare. Është një dilemë, mendoj, shumë publike, po ne nuk e diskutojmë, e shofë edhe diqysë evitohë të tonë. Në të sërë pjesë, si e Shqipë njërë, është e dukshme që opozita shqiptare, kjo që është definuar si opozita ne, pas takimeve në Prishtinë, fitoi një përkrahje të qartë. Bile dhe aleanca që ishte në hamendje u kyç në këtë të themi agjendë. E pyetja është për mua, me çfarë motivi, si e shifni ju në fakt, tash interpretime që janë ndryshme, ne kemi informata dorës parë, po me çfarë motivi kryeministri i Kosovës, Matu Takun, i motivoi ose i përkrahi opozitarët shqiptar të bashkëpunojnë me Vëmëron. Apo nuk i ka thënë direkt me Vëmëron. Kjo mund tjetë që nuk i ka thënë bashkështu, po unë e kam kuptu, besoj edhe shumit se opinionet se pas takimin për Prishtinë ka thënë ju me Vëmëron. Kjo është evidente, e ta mund tonë që jo, po por më është vështirë të mbi në kusë se s'ka qenë kështu. Ju si e shifni me pse Prishtinë si intereson, ose pse Prishtina ka interes të përkra Vëmëron të bashkëngjitë me opozitën shqiptare për të fitu zgjedhjet. Qëpi mund tjetë motivi? Unë nuk e kuptoj, nuk është pyetje provokative, thjesht më intereson, mund të gjithë përgjithë, po e kam pak vështirë. Unë dëshiroj t'ju besoj prononcimeve publike dhe vetë kryeministrit Kurti, i cili teksoj se është në dorën e vetë qytetarëve të këtij vendit përcaktohen se cilës parti politike do i besojnë dhe ai si kryetari lëvizjes vetë vendosja nuk do të merë pjesë në zgjedhjet këtu, dhe mendoj se nuk bëhet fjalë për direktiv, ndikim, orientim të Zotit Kurti që opozitat bashkoj me Kristian Mickovskin. Se ky grupim opozitar, i përqar, i partive opozitare shqiptare, është grupuar si rezultat i ides. Scenario është e Vëmëro DPMNE-së. Më shumë Vëmëro DPMNE ka ndikim, ose më mirë të themi, 100% e ka autorsin e këti koalicionit përqar, opozitar, shqiptar, se sa dikush tjetër prej jashtë. A mund të aplëceu këtë me një observim, se ishte pak e habiqme. Dhe me thonë, Kovaçevski, me ndërë dhe Pendarovski, shkon në Prishtinë. Po. U takun me Kurtin edhe me kretarë. Zoti Kurti ishte në Maqedoni. Zoti Kurti ishte në Shkup. Po. Bas i filloj kjo përqarja. Po. Në Aleat. Ajo është të partit si motrat LSD-MS. Po. Partive të majta, socialist. Po. Tash a mendoni mundës që edhe ka qenë pjesë e PR-it kjo. Se mund që Zotin Kurti, qeveria e Vëmëro DPMNE se mbajti në kufi 4-5 orë para disa vitë. Unë nuk besoj se a i do të kishtë ndë një inklinacion si socialdemokrat, ti orientoj ka e gjatë. Po mos, si mendoni, a mund të ndodhë që kjo të përdore si PR justifikimit veprimeve në nëmbulesën, po ne kemi pa atë shumë raste këtu, veç e është
Kur dalim pe ambasadave. Po, vaj duhet deklarohet, thotë, jo, se kom thonë, shkoni po më rëmë, pse thonë që... Se, ashtu u bë percepcioni, dhe më thonë, ashtu u regulon këto... Ajo bile kriohet. Këto kockët se... Për të shehur veprimin... Ja, nuk e mendoj, mirë po ajo që dëshiroj të theksoj është se çdo interferim nga jashtë është në dëm tonin. Për arsye se krijohet një precedent që fuqit më të mëdha, që nuk ja duan të mirën këti vendi, pastaj të interferojnë. Unë jam i kënaqur që Maqedonia më vendimet për vete, për të ardhmen e vetë, i merë në Shkup e nuk i merë në Beograd. I merë në Shkup e nuk i merë në Moskë. Pra dhe, qëfar do lloj ndikimi nga jashtë, do të përbënte precedent të rrezikshëm që Moskën, Arriun Polar, ta kemi me dy këmp në Shkup, edhe të kemi destabilizim total, edhe të këtyre arritjeve të cilët i kemi shënuar deri sot, po edhe atyre arritjeve të cilët i synojnë në të ardhmen. Pra ndaj, gjithë situatën, gjitha zhvillimet, po i përcjellim me një vëmendje të shtuar dhe jemi të shqetësuar vetëm për këtë ndikimin malign kancerogen rus në vendin tonë. Ndërsa të tjerët të cilët qoftë edhe pa vedije, e shumë të tjerë edhe me vedije, bëhen pjesë e scenarios, besoj se jo vetëm barra nuk na bie vetëm neve si parti politike, po edhe opinionistëve, edhe gjithë aktorëve të rëndësishëm shoqëror, u bie që ta flasim të vërtetën, për arsye se kemi përgjegjësi gjithë bashku. Edhe pasojat e kemi gjithë bashku. Edhe pasojat e kemi gjithë bashku. Për të ngritur vedijen kolektive të qytetarëve, për të njoftuar e informuar me gjithë çka po ndodh në vendin tonë. Po, zëtë gati me atëherë për në fund, me që jemi edhe në minutat e fundit e emisionit, me interesant të ditë, tani jemi në prak të fushatës zgjedhore, a do të përmbaheni nga narrativi negativ të cilën shpesh e kemi parë gjatë të fushatave të ndryshme zgjedhore, ju si parti? Po, asë një si parti politike nuk kemi patur një fushat negative, dzes për kundërshtarët politikë. Jo, e shikni kryetarin e partisë që nuk ka fjalë të këqija për oponentët e vetë politikë. E patë edhe sot fjalimin e ti, adresimin që o bëri qytetarëve, fare nuk u morë me oponentët politikë. Asë me një vend nuk i ka përmendur oponentët politikë. Kjo është pjesë e konstrukcionit ti personal, mirë po atë frymë ka përcjellur edhe tek të gjithë ne. Ndërsa goditjet që i bëjnë Bashkimit Demokratik për integrim, a e prej kohës përgjimeve ju kujtohet, madje edhe përgjimet cilët s'kishin të bënin me keqpërdorim pozitës, me funksionin publik, po ishin gjithas sulme në kuadër një fushate mirë të organizuar, dasha keqe, kundër Bashkimit Demokratik për Integrim. Pra, ne jemi shembulli më i mirë i një viktime të një fushate negative të pashembullt, dinë më sot. Ndërsa praktikues fushatës negative, asë që e kemi bërë një ndonjerë, asë që e bëjmë edhe tani. Ne kemi me qka të dalim për para qytetarëve. A e keni parë opozita cilën e ka premtimin kryesor? Korrigjoni ju lutë. Ta rëzojmë BDI. Ta rëzojmë BDI. Shqipë, e kemi komentuar, ajo nuk është program, nuk është platformë politike, nuk është program politik. Ajo mund tjetë qëllim, ama për partit politike, për ne qytetarët. Ne qytetarët në duhet program, vizion, qka dhe boni, si dhe boni. A kush dhe boni atë, atë vendosim vitin e votimeve. Për posë fjallëve të mira në letër, edhe kështu të thëna gojarisht, duhet të keshë edhe kredibilitetin. Ju kujtohet kur doli Lëvizja Besa në skenë, doli me konceptin e ridefinimit, ndrimit kushtetutës, asë rëpej ridefinimit nuk kemi parë. A edhe në qeverin e kaluar, edhe në këtë qeveri kanë qenë pjesë e qeverisë, me momentet caktuara, me vitet caktuara. U angazhuan, arritja ma e madhe Lëvizjes Besa, Bilal Kasamit, ishte propozim ligji, jo miratimi i ligjit, po propozim ligji për letër njoftimet me graf etnike për cilën doli ambasadori Bashkimit Evropian e kundërshtoi, edhe sot e kësaj dite nuk është sjell ajo. Në që ose ajo të na qenë ka ridefinimi i madhë me ndryshime kushtetuse, me parlament dy dhomash, me federalizim, me konfederate, ku e di qka,
atë vaj halli për ne. Prandaj, letra mund duroj çfarë do lloj fjale, edhe mund të themi fjalë bukura, të mëdha, kështu, po është çështja edhe kredibiliteti. Nuk e kanë kredibilitetin për t'ju besuar. Ndërsa, për bashkimin demokratik për integrim, po them të qytetarëve, vetë le të vlerësoj. A e kemi bërë atë që e kemi premtuar deri më sot? Në që se e kemi bërë, atëherë meritojmë që në mbështesim për të bërë të domosdoshëm për qeverisjen e arshme. E në që se jemi të domosdoshëm, atëherë në kërkoni përgjithësi. Atëherë në që se nuk keni diçka tjetër për të shtuar, në këtu do të kisha përmbyllur emisionin ton, ju falemderit që ishit pjesë e emisionit ton. Faleminderit. Shikues të nderuar, ne këtu përfundojmë këtë Zoom deri javën e ardhshme. Bashkëmiru pafshim.